mandateve për qarkun Berat, Dibër, Shkodër dhe Vlorë. Po, vazhdojmë. Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve miraton shpërndarjen e mandateve për zgjedhjet për Kuvendin, si dhe jep mandatet për çdo deputet bazuar në nenin 19 pika 1 shkronja i e Kodit Zgjedhor të Republikës së Shqipërisë. Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve në sajë të vendimeve për qarkun Dibër, vendimi numër 1314 i datës 22/5, vendimi për qarkun Shkodër, vendimi numër 1312 i datës 22/5, vendimi për qarkun Vlorë, vendimi numër 1316 i datës 23/5, vendimi për qarkun Berat, numër 1319 i datës 23/5, ka miratuar tabelat përmbledhëse të rezultatit për subjektet zgjedhore për zonat zgjedhore të lartpërmendura. Kundër këtyre vendimeve brenda afateve ligjore janë paraqitur kërkesa ankimore ku janë kundërshtuar vendimet e sipërcituara. Në përfundim të shqyrtimit të ankimimeve, Kolegji Zgjedhor vendosi lënien në fuqi të të gjitha vendimeve të Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve. Në bazë të neneve 162 dhe 163 të Kodit Zgjedhor, i propozohen për shqyrtim dhe miratim Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve projektvendimet për shpërndarjen e mandateve midis subjekteve zgjedhore dhe përcaktimin e kandidatëve fitues në zonat zgjedhore të qarqeve Vlorë, Shkodër, Berat, Dibër për zgjedhjet për Kuvend të datës 11 maj 2025. Mirë, faleminderit. Atëherë, shpërndarja e mandateve për qarkun Berat është si vijon: Partia Socialiste e Shqipërisë merr 5 mandate, Koalicioni Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore 2 mandate. Marrim mandatin e deputetit për Partinë Socialiste, zoti Ervin Demo, zonja Enriketa Jaho, zoti Hysen Buzali, zoti Fadil Nasufi dhe zonja Hatixhe Konomi. Për Koalicionin Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore, marrim mandatin e deputetit, zoti Eno Bozdo dhe zoti Zija Ismaili. Ndërkohë, për Partinë Socialiste, kandidatët të cilët i janë nënshtruar votimit parapëlqyes dhe nuk kanë marrë mandate, rirenditen si vijon: Julian Zyla, Erdis Hyka, Matea Rexhepi dhe Ardian Islami. Për Koalicionin Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore, kandidatët të cilët janë nënshtruar votimit parapëlqyes dhe të cilët nuk kanë marrë mandate, nuk marrin mandat, rirenditen duke filluar nga numri 1, Parid Mamutaj, Lefter Maliqi, Valbona Doko, Oltion Merdari, Fatmira Kola, Thoma Rumniçi dhe Besnik Osmani. Për qarkun Dibër, shpërndarja e mandateve ndërmjet subjekteve zgjedhore si vijon: Partia Socialiste 3 mandate, Koalicioni Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore 2 mandate. Marrim mandatin e deputetit. Kandidatët vijues të mbështetur nga subjekti zgjedhor Partia Socialiste, zoti Blendi Klosi, zonja Alma Selami dhe zoti Agron Malaj. Për Partinë Demokratike marrin mandatin e deputetit zoti Xhelal Mziu dhe zonja Denisa Vata. Kandidatët të cilët i janë nënshtruar votimit parapëlqyes dhe të cilët nuk kanë marrë mandatin e deputetit, për Partinë Socialiste do të renditen si vijon, duke filluar nga numri 1, zoti Murat Dani, Daniel Gjura, Valentina Aliti dhe Dritan Selishta. Për subjektin zgjedhor Koalicioni Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore, kandidatët të cilët janë nënshtruar votimit parapëlqyes dhe nuk kanë marrë mandat, do të renditen si vijon: Përparim Spahiu, Xhemal Gjunkshi, Alketa Agolli, Basir Çollaku dhe Ismail Uka. Për qarkun Shkodër, shpërndarja e mandateve ndërmjet subjekteve zgjedhore është si vijon: Koalicioni Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore 5 mandate, Partia Socialiste e Shqipërisë 4 mandate, Partia Socialdemokrate 2 mandate. Marrin mandatin e deputetit kandidatët e listës shumemërore të subjektit zgjedhor Koalicioni Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore, si vijon: zoti Luçiano Boçi, zoti Kliti Hoti, zonja Greta Bardeli, zoti Ramadan Likaj dhe zoti Bardh Spahia. Marrin mandatin e deputetit kandidatët e mbështetur nga Partia Socialiste, si vijon: zonja Marjana Koçeku, zoti Orid Bejleri, zoti Xhenis Çela, zonja Xhenis Çela dhe zoti Bujar Rexha. Rirenditja për kandidatët e Partisë Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore, të cilët nuk janë të cilët janë nënshtruar votimit parapëlqyes dhe nuk kanë marrë mandat, është si vijon: Tedi Kopliku, Gentian Ndoi, Matilda Matia, Ndoc Ashta, Aurel Markaj, Seneda Mehmeti, Ludovik Hasani, Arben Lushaj, Elmira Ndreveshaj dhe Lilian Idrizaj. Të rirenditur kandidatët në listën shumemërore të Partisë Socialiste, të cilët janë nënshtruar votimit parapëlqyes dhe nuk kanë marrë mandat, janë si vijon: Edona Bilali, Shkëlqim Sterkaj, Frrok Gjini, Marian Ndërshtiqaj, Besmir Lesha, Olta Duda, Enertil Canaj, Ervin Dodaj, Kejsi Spahiaj, Adnan Shullani dhe Vera Ndrecaj. Do të shtojmë këtu të Partisë Socialdemokrate. Shpërndarjen e mandateve për Po. Atëherë për Partinë Socialdemokrate marrin mandatin e deputetit Osman Teta dhe Bledar Mezini. Ndërkohë që kandidatët që janë nënshtruar votimit parapëlqyes dhe të cilët nuk kanë marrë mandatin e deputetit nga Partia Socialdemokrate do të renditen Besnik Brahimi, Shkurt Lasku, Meri Markiçi, Julian Marku, Gledis Çeliku, Suada Kopshti, Robert Mujeci, Miriam Pali, Migena Kalleçaj, Lulash Gjinesha dhe Lisman Plumbaj. Për qarkun Vlorë. Shpërndarja e mandateve ndërmjet subjekteve zgjedhore është si vijon: Partia Socialiste e Shqipërisë 9 mandate, Koalicioni Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore 3 mandate. Marrin mandatin e deputetit kandidatët vijues të listës shumemërore të Partisë Socialiste: zoti Bledar Çuçi, zonja Zamira Sinaj, zonja Eriona Ismaili, zoti Pirro Vengu, zoti Damian Gjiknuri, zoti Vullnet Sinaj, zonja Brunilda Mersini, zoti Ardit Bido dhe zoti Vasil Llajo. Për koalicionin Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore, marrin mandatin e deputetit zoti Bujar Leskaj, zoti Vangjel Dule dhe zonja Ina Zhupa. Rirenditja e kandidatëve që janë nënshtruar votimit parapëlqyes për subjektin zgjedhor Partia Socialiste është si vijon: Klevis Kaso, Briseda Çakërri, Evis Allushi, Gjergji Mërkuri, Endri Hyseni, Mjaftesa Sulaj, Ina Majko. Për subjektin zgjedhor Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore, rirenditja e kandidatëve të cilët janë nënshtruar votimit parapëlqyes do të jetë si vijon: Atirt Hoxha, Petraq Gjikuria, Matilda Çurku, Artan Liçaj, Nada Daullja, Alta Aluci, Mario Runa, Edmond Fetau, Monika Oshafi, Romario Memiaj, Selaudin Nolaj, Ridvan Mersinaj dhe Skënder Muço. Mirë, çështje të tjera nuk kemi në rendin e ditës. Seanca mbyllet. Ditë të mbarë.